Në qytetin historik të Gjirokastrës ku guri dhe druri flasin për kohëra të shkuara, një djalë i vogël po rritet me pasionin për një nga zanatet më të vjetra të këtij qyteti, drugdhendjen. Vivaldo Nurçe, vetëm 8 vjeç, është shembulli më i mirë se si trashëgimia kulturore mund të ruhet e të përcillet brez pas brezi. Që në moshë të vogël, Vivaldo ka ndjerë një dëshirë të veçantë për t'i dhënë formë drurit. Ai veçon sidomos lulet, gjethe, zogj dhe simbolin tonë kombëtar shqiponjën dykrenare, të cilat mundohet t'i skalisë me kujdes dhe përkushtim në copa druri. Edhe pse shpeshherë babai i tij e pengonte nga frika e mjeteve të punës, Vivaldo gjente gjithmonë mënyrën për të marrë daltën dhe vegla të tjera, duke lënë gjurmët e tij të para artistike. Unë kur isha i vogël, unë vija në babi dhe shoja, po ai nuk më linte. Pse nuk të linte? Sepse kishte frikë se mos vritesha. Po ai s'po lënte dhe kur ikte te babi unë punoja fshehurazi. Ke dëshirë ti t'i marrësh edhe shokët, t'i sjellësh këtu te punishtja e babit edhe të punoni të gjithë bashkë? Po, kam qejf. Për ty është më mirë që të rish në telefon apo të rish të punosh këtu në këtë punishte? Të rri të punoj këtu në punishtje. Çdo ditë që vi në shkolla, vi në punë e babit dhe punoj. Po më pëlqen shumë kjo punë dhe kur të rritem do të bëhem si babi. Do të punoj dhe unë me turista. E që u tregoj atyreve gjërat e bukura që kemi në qytetin tonë. Gjatë pushimeve verore, Vivaldo ka planifikuar të kalojë më shumë kohë në punishten modeste të të jatit. Puna në dru nuk është thjesht një lojë për të, është një mënyrë për të shprehur dashurinë për kulturën dhe për të qëndruar pranë rrënjëve të tij. Unë kur të rritem kam qejf të bëhem si babi. Ja pushime verore, unë dua të vi në punë e babit, të punojmë punë të ndryshme, e t'ju tregoj turistëve të shumë, që edhe një djalë i vogël mund të realizojë punë të bukura. Dëshira e tij është e qartë që të eci në gjurmët e të jatit dhe të ruajë gjallë artin e drugdhendjes, duke treguar përmes punës së tij vlerat e trashëgimisë kulturore, historike dhe artit vendas.